Krye diplomati shqiptar Ilir Hasani në një konferencë përbashkët për meta me krye diplomatën Donika Gërvalla, ka thënë se siguria dhe stabiliteti i rajonit është më kërcënuar se kur më parë. Ai u shpreh se autorët, organizatorët dhe nxitësit e strumit terrorist në banjës të Zveçanit, më 24 shtator duhet të marrin përgjegjësi dhe të dalin para drejtësisë sa më parë, duke shtuar se kjo është domosdoshmëri për të parandaluar një tjetër përshkallëzim. Rajoni po kalon një moment delikat, pavarësisht progresit, siguria dhe stabiliteti janë më të kërcënuar se sa në çdo moment tjetër gjatë gatës së fundit. Kemi dënuar ashtë për sulmin e dhunshëm të orkestruar dhe të armatosur kundër policisë së Kosovës në veri të vendit. Sulmi ishte një kërcënim i rëndë për sigurinë e stabilitetit e të gjithë rajonit ton me pasojat të drejtpërdrejta për Europën ton të përbashkët. Autorët duhet të mbajnë përgjegjësi dhe të dalin para drejtësisë sa më parë. Tani më shumë se kurrë është e nevojshme që të gjithë ato vendet, ato forca që besojnë te pasja e stabilitetit, të bashkëpunimit e integrimit evropian, të punojnë së bashku për të armën e rajonit ton dhe të mirën e qytetarëve ton. Ministri Hasani tha se shqiptarët duhet të luajnë një rol të dorës së parë në këtë përpjekje për të armën e përbashkët dhe shtoi se padyshim Kosova e Serbia duhet të jenë në zemër të kësaj përpjekje, dy vendet e një populli që më së shumti se kushdo tjetër e mbështesin perspektivën euroatlantike të Ballkanit Perëndimor, përfundoi kryediplomati shqiptar Ilir Hasani. Serbia është bërë shteti i vrasjeve politike. Mbrapa nesh janë vrasjet politike të Ivan Stambolić, Zoran Gjinxhiç, atentatin në Vuk Drashkovic, vrasja Surovis dhe së fundmi vrasja Olivier Ivanovic. Këto deklarata i ka bërë këtë të martë nga Veriu i Mitrovicës. Politikani opozitar serb dhe njëherë është deputet në kuvendin e Serbis, Borislav Novakovic, gjatë shënimit të përvjetorit të 6 të vrasjes së politikanit Ivanovic. Novakovic nga Lëvizje Popullore Serbe tha se Serbia nuk mund t'i e shteti civilizuar, derisa këto vrasje mbeten të pasgjedhura dhe vazhdojnë të ekzistojnë rethana për vrasje të tilla. Janë të turpshme fjalit që i dëgjim nga profesionistët e pushtetit. Do t'ju përkujtoj se në kuvend kemi pas vrasje të dëgjim ministrin e policisë, i cili akuzon Gjermaninë që di se kush është vrasi, dhe mbron atë. I njëjti gashish në kohën e vrasjes ka qenë kryesori në BIA, ndërsa në momentin kur jep deklaratë, e cila është e papërgjeshme, është njeriu i parë i policisë serbe. Kështu nuk veprohet. Nuk do qetësohemi derisa të mos zbulojnë vrasësit, urdhër dhënësit si dhe organizatorët e kësaj vrasje, ka thënë Novakovic. Ndërkohë Sergja Milivojevic, deputet në kuvendin e Serbisë nga Partia Demokratike, tekse kërkesën e bërë në kuvendin e Serbisë për formimin e një këshilli që do të hetonte rrethanat e vrasjes së Olivier Ivanovic, por regjimi i presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić nuk e lejoi kurrë. Kroacia ka dërguar në Kosovë ushtar nga komponenti 2 i aviacionit, prej kontingentit të 40 kroat, pjesë në operacionet e NATO-s për mbështetjen e paqes në Republikën e Kosovës. Komandanti komponentit të aviacionit, majori Elvis Mishić, për të cilin ky është udhëtimi i tij 6 në operacionet e KFOR-it, para nisjes tha se pjesëtarët e komponentit të aviacionit janë të përgatitur mirë dhe të gatshëm për të kryer të gjitha detyrat, dhe se do të përfaqësojnë me profesionalizëm dhe nderim ushtrinë kroate dhe Kroacinë në Kosovë. Detyra kryesore e kontingentit kroat në KFOR, i cili është i dislokuar në zonën e aeroportit të Slatinës në Prishtinë, është transporti forcave të KFOR-it, i mallrave dhe i personave VIP.